Policia ka kryer aksion në disa restorante në Shkup, ku ka kontroluar një rezit dhe automjetet. Ministria e punëve të brëndsh me informoj se gjatë këtyre kontroleve të 7 persona është gjetur marihuan, kokain dhe tableta eksas dhe të njetit janë privuar nga liria. Të më gjetë 33 dhe të dëdë 31 është gjetur marihuan. Tek këtë 33 dhe të EI 24 është gjetur materje barth në gjendje pluhuri, të SI 28 janë gjetur tabel e kstas, të IS 24 është gjetur kokain, të SS 25 është gjetur materje bardhë dhe peshore digitale. Ministrie punëve të brëndshme informonë, Se pas kontrolimive të kryera është vërtetuar se DD ka qeni kërkuar me urdhër arrest nga gjukata themelore ohor për një vej për penale dhe i është shëshiruar në sektorin e punëve të brendshme ohor për procedurë të mëteshme. Nga më përbës shërën se të gjithë personat janë arrestuar dhe pas dokumentimit të plot të rastave, kunder tyre do të parashtot kalëzime adekuate.